Bismillahirrahmanirrahim. Falëndrimet janë për Allahun. Atë falenderojmë dhe vetëm nga ndihma dhe falje kërkojmë. Selavatet dhe selamet, përshëndetjet e përzemërta ja përcjellin fytyrës së ndritshme Muhamedit alejhi selatu vesselam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij gjer në ditën e fundit në këtë dunjë. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar miq e dashamir të forumit Rinor Islam. Jemi dhe sonte me një emision të ri, me një musafir të ri, pra emisionet të cilat i bëjmë ta njohim Muhamedin alejhi selatu vesselam, por sonte me një musafir pak më special dhe me një temë shumë speciale, shumë e nevojshme për periudhën kohore të cilën jemi edhe duke jetuar. Bëhet fjalë për magjistër Sabahudin Jasharin nga Shqipëria, pra me priardhje nga Dibra, nga Peshkopia e Shqipërisë, i cili mbaroi shkollën e mesme, fillore dhe të mesme në Peshkopi, duke vazhduar pastaj studimet e jurisprudencës islame në Medinë, qytetin e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. E kush më mirë se ki do të na flet për profetin e Allahut, për ata elemente të bukura, për ata mesazhe të mëdha të cilat i dha profeti Allahut, ai i cili studioi, haproi në qytetin e tij, u ushqi dhe jetoj në qytetin e tij, pastaj shkoi për të vazhduar magjistraturën në universitetin më të madh dhe më të njohur islam në gjithë rrezullin toksor, pra në Azhar, pra bëhet fjalë për magjistër Sabahudin Jasharin, të cilit i dëshirojmë mirëseardhje në emision dhe Allahu e shpërblet që pranë profetit. Selam alejkum, mirë se u gjeta. Faleminderit juve për ftesën dhe për gëzimin për emision. Valla Sabahudin, neve sonte të kemi zgjedhur një temë që besoj se është aktuale dhe shumë e nevojshme, të paktën për publikun ton shqiptar në Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, Malzi dhe të gjithë shqiptarët në diasporë dhe ata të cilët po na ndjekin aktualisht. Bëhet fjalë për sociologjia e krizave në hijen e jetës së pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe duke mos e zgjat më tepër, unë do të filloj të bëj pyetjet të cilat i kam paraqitur që sonte ta konkretizoj temën me ata pyetje të cilat mendova unë se duhet t'i diskutojmë dhe duhet t'i japim njohuri atyre të cilët po na ndjekin. Pra, duke filluar që në fillim, po flasim për sociologjinë e krizave. Në jetën e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam është shpjeguar, pra, duke ditë se Muhamedi alayhi salatu wassalam është shpjeguesi konkret i Kur'anit. Kjo dije, pra sociologjia e krizave, a ka ndonjë bazë apo ka themele në Kur'an dhe cilat janë ata themele? Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Filloj me emrin e Allahut, më shërës më shëplotit, paqja dhe bekimet e Allahut, qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salatu wa salam, familjen e tij, bashkohësit e tij dhe gjithë ata cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në gjykimit. Edhe një herë vëlla Hasan, ju përgëzoj për emisionin dhe për sa i përket temës, me vërtet është një temë shumë sa le të themi interesante, po aq edhe e rëndësishme dhe nevojshme për aktualitetin. Duke pasur parasysh ndryshime të mëdha që ndodhin sot në faqen e globit, në kohë si duke pasur parasysh edhe potencialin real që gëzojnë muslimanët në faqet e dheut, duke pasur parasysh edhe rolin që ju kërkohet dhe duke pasur parasysh edhe le të themi nevojën e madhe të ripozicionimit të umetit musliman kudo që janë në lidhje me këtë lloj roli, dhe duke pasur parasysh njëkohësisht ndikimin e madh që kanë këto transformime të mëdha në faqet e dheut në jetën njerëzore, si rrafshin individuale, dhe rrafshin familjare, dhe rrafshin shoqërore, dhe rrafshin le të themi global dhe mbarëpotror. Prandaj se më dhan krahasi këtyre ndryshimeve dhe zhvillimeve sa të shpejta dhe intensive haqe dhe rëndësore dhe rëndësishme, muslimanët duhet jenë të vëmendshëm, duhet jenë me fjatë të kujdesshëm. Rast parë, kër flasim për sociologjinë e krizave, kemi parasysh si më dhanë zhvillimet rëndësore ndër shoqërinë njerëzore dhe efektet që kanë, si më dhanë, këto zhvillime në ecurinë e jetës njerëzore në faqet dheut, si në rafshin individuale, në rafshin familjare dhe rafshin edhe në rafshin shoqëror. Pra me fjalë ndryshe, sociologjia e krizave, ndryshe do ta kisha quajtur edhe sociologjia kuranore e krizave, merret me shkaqet e ngjarjeve, të mëdha apo të vogla që janë ata, veçanërisht në rafsh le të themi shoqëror,
shkaqet e tyre, efektet e tyre të afërta dhe të largëta. Dhe elementi I tretë, ligjësia me cilën ose mbas së cilës duhet ndërtohet marrëdhënia me këto kriza. Dhe po ndalemi pak me fjalë që elementi I tretë që është ligjësia, Kurani kur I qaset si më thanë kësaj çështje, pra krizave të mëdha njerëzore. Gjatë kohës me fjalë, si më thanë që flet për këto kriza që kanë ndodhur në rrafshin njerëzor, në të njëjtën kohë gjatë le të themi prezantimit të tyre, këtë prezantim të këtyre krizave Kurani na e mishëron njëkohësisht edhe me metodologjin mbas së cilës ne duhet mbështetemi ose mbas së cilës duhet ndërtojmë marrëdhënien me këto kriza për momentin, ose për të ulur efektin e tyre, ose për të shfrytzuar maksimalisht në dobi me I fjalë të jetës të jetës njerëzore. Tash si më dha çka kuptojmë me sociologji kuranore të krizave. Dhe normalisht si më thanë kjo lloj dije ose kjo lloj discipline ka baza dhe themele shumë të shëndosha në Kur'an, madje do të kisha thënë se historitë kuranore që Allahu mëndshëm I përmend me detaje dhe me detaje si në aspektin detajeve të ngjarjeve dhe në aspektin e konteksteve në cilat na vijnë, por edhe në aspektin e mënyrës se si kanë reaguar, si më thanë, profetët ose popujt e tyre ndaj ngjarjeve dhe krizave me cilat ata janë ballafaquar. Do të kisha thënë me fjalë se historitë kuranore të gjitha pa përjashtim nuk janë gjë tjetër përveç se le të themi sociologji e krizave sipas këndvështrimit me fjalë kuranore. Në romanisht kur themi këndvështrim kuranor, kemi parasysh këndvështrimin rinor të karakterit absolut të drejtë dhe të vërtetë. Pra historitë kuranore, të cilat përbëjnë 1/3 e Kuranit, në vetvete, pa kemi me fjalë duhet të qenë pak të vëmendshëm. Kur përmendim historitë kuranore ose kur gjejmë në Kuran ngjarjet e histori, ato në vetvete nuk janë thjesht disa histori që kanë ndodhur. Por janë, si më thanë, disa ngjarje, të cilat Allahu mëndshëm do më nai përjetësu, që ti dim edhe ne, po jo thjesht si ngjarje dhe si kronologji, por ti dim me fjalë në aspektin e shkaqeve që I kanë shkaktuar këto ngjarje, efekteve dhe ndikimeve që kanë pas këto ngjarje në jetën njerëzore dhe mënyrave se si dhe forma dhe metodologjisë mbas së cilës, si më thanë, popujt, edhe ata që I kanë udhëzuar popullore, profetët, janë ballafaquar me këtë ngjarje dhe mënyrën se si I kanë shfrytzuar në dobi me fjalë të njerëzis. Për ta përmbyll, le të themi këtë pyetje, le të marrim, si më thanë, dy histori. Për shembull, Allahu mëndosh na thotë në Kur'an për historinë e Jusufit që është ahsanul qasas, historia më e bukur dhe më e përkryer dhe më e plotë. Po të marrim ne me fjalë historinë e Jusufit alayhissalam, në fund me fjalë do dalim konkluzion dhe ta le të themi ta shikojmë në hijen e këtij koncepti sociologjisë së krizës, pra me fjalë me tre elementet e vet, shkaqet e kësaj krize. E dyta me fjalë efektet dhe ndikimet që pati tek Jusufi alayhis salam, tek familja e tij dhe tek shoqëria e tij, në cilën ai mobilizua për ta shtuar nga kriza, që ishte shoqëria me fjalë kopte e Egjiptit, edhe mënyra me fjalë se si e shfrytëzoi këtë krizë në dobi me fjalë vet, familjes vet, misionit dhe të misionit të tij, më thanë kohësisht edhe në dobi popullit vet. E gjitha kjo në vetvete është një sociologji krize të rangut individual dhe njëkohësisht kolektiv. Se kur flasim për sociologjinë e krizave në Kur'an, kemi sociologji krizës individuale dhe sociologji të krizës kolektive. Për shembull, një nga modelet e sociologjisë së krizës individuale është modeli i gruas faraonit. Ajo kishte një krizë të madhe, por ballafaquar një krizë të madhe. Kush ishte? Fakti që bashkëshorti i saj ishte, si më thanë, vetëm Ohus, por si më thanë, kishte thënë vetes vet Zot dhe nuk linte, nuk lejonte askërkënd që të besojë në Zotin e gjithësisë. Dhe kudo që e merrte vesh, dhe dinte me fjalë identifikon dhe se ka besuar Zot ai e vriste. Tashti, po të kthehemi ne te gruaja e faraonit alayha salatu vesselam, paqja e Zotit që paqja e Zotit qof mbi të, edhe të kthehemi në mënyrën se si Kurani e ka shfrytzuar gjendjen e gruas faraonit për të na dhënë ne, për të na paraqitur një model si model dhe për të na dhënë ne shembull gruan e faraonit, do të shohim se ajo me të vërtetë ishte një krizë e madhe. Por përfitimi I kësaj krize në fund ishte jashtëzakonisht I madh. Për gruan e faraonit, sepse ajo me fjalë në fund u bë një nga katër zonjat e xhenetit, dhe e dyta, për mënyrën se si gruaja e faraonit e përjetoi lidhjen me Zotin në ato kushte ekstreme ose përballë një sfide ose një krize jashtëzakonisht të rëndë. Edhe po të meditojmë pak në mënyrën se si ka komunikuar gruaja e faraonit me Allahun e Mëndshëm, nën tutelën e faraonit dhe dhunën e tij, do të kuptojmë me fjalë se aty ne gjem një model të veçantë se si jetohet me Zotin edhe në kushtet më ekstreme. Pra ajo kishte në ndonjë ishte në ndonjë në faraonit, megjithatë u bën nga katër zonjat e xhenetit, pyetja është si arriti këtë.
Ja që më fa mesazhi, ja që Allahu më ndihmon me gruan e faraonit si model për kë për besimtar, por të na thonë ne, pse na thot Allahu më ndihmon Kur'an, "Wa darabullahu lil ladina amanu ra'at fir'aun." Allahu më ndihmon për besimtarët ka dhënë si shembull kë gruan e faraonit. Në ç'a aspekt është shembull gruaja e faraonit? Pastaj si jetohet me Zotin në kushtet më extreme. Pra ti jetosh me Zotin me fjalë, nuk ka justifikim aspektin që janë kushtet mirë ose këshia. Pra Allahu më ndihmon të jap mundësi që ti jetosh me të edhe në kushtet më extreme edhe përballë me fjalë krizave më ekstreme dhe të jashtëzakonshme. Po të marrim me fjalë historinë e Jusufit alayhiselam, ku bashkohet edhe kriza individuale, edhe kriza shoqërore. Kriza e Jusufit filloi me çfarë? Kriza e Jusufit filloi që nga pusi. Ai pati një ëndër. Edhe po shikojmë me fjalë historinë e Jusufit, që është historia e realizimit të një ëndre, po të marrim me fjalë ato, le të themi, segmentet e dramës së Jusufit, ato me fjalë në vetvete janë çdo segment është nga një krizë të cilat pasojnë njëna tjetër dhe plotësojnë njëna tjetër ndërsa plotësohet ai panorama e plot e krizave të që përjetoi Jusufi alayhiselam. Kriza e parë ishte në pus. Pra kriza e parë filloi me zilin e vëllezërve të Jusufit. Kriza e dytë, pra kriza të cilat çfarë i mundsuan Jusufit për të realizuar ëndrrën e tij që kishte parë. Pra 11 i ashtu yje, edhe atë hënën dhe diellin duke i bërë sejdë Jusufit alayhiselam. Pra ato bëhej një rimat dhe i tha me i fjaj, baba i ti që ti me i fjaj ke për të bërë, se me dhe në Allah më dhe ka me të nderu, pra ndaj me i fjaj këtë ëndër mos ja trego kujt, me qa filloj realizimi ëndrës Jusufit, filloj me i krizë madhe, kush ishte kriza? Zilija e vlezëve ti. Kriza e dytë, në pus, kriza e tretë, rasklav, kriza e katërt, ushit me i fjaj me i qmim, të parën si ishëm, kriza e pesme, ushit me i fjaj dhe u bës klav, si me thënë, kriza e gjashtë farë, u sprovua moralisht në rafshin individual, kriza e shtatë, u sprovua moralisht në rafshin kolektiv, pra gratë, kriza e 8 ishte në burg, kriza e 9 ishte ballafaqimi me kë, me kërkesat e atyre që ishin në burg bashkë me të. Kriza e 10 kur mbreti pasi Jusufi komentoi ëndrrin tha dil, hajde, por Jusufi nuk pranoi pa u rehabilitu. Kriza e 10 pasi Jusufit alayhiselatu selam ju dha pushteti. Dhe kjo vetë ishte një krizë shumë e madhe, sepse këtë kriza e pushtetit është vetë krizë. Nuk është le të themi dhuratë privilegj, por kundazi është krizë me cilën duhet të ballafaqu dhe duhet me di me e menaxhu. Kriza e 11 ose 12 me fjalë, gjitha këto janë kriza, është kriza e ballafaqimit me vëllezërit e vet, kishte mundësi me marr hak, megjithatë nuk mori hak. Dhe kriza e fundit është kur u realizu ëndra, dhe kjo kriza e realizimit të ëndrës është realisht kriza më e madhe. Pa le të themi se më thanë është një gjendje e jashtëzakonshme, që prishat normalitetin e jetës, pa u realizu ëndra. Ç'a bëri Jusufi alayhiselatu wassalam? Ran sejdë duke falendëruar Allahun e Allahun e mëmëshëm, edhe me fjalë kriza kolektive ishte ajo thatësia e madhe që Jusufi diti se si ta menaxhoj. Pra kriz pas krize e çon Jusufin drejt kujt? Drejt realizimit të ëndrrës. E fundit, po të marrim ne krizën kolektive të popullit të Dhulkarnejnit. Dhulkarnejni ishte një fuqi e madhe. Një nga popujt me fjalë që u kontaktua me ta ishte një popull që sulmohej në mënyrë të vazhdueshme nga Jaxhuxh-Majuxhët. Tashi këtu kemi të bëjmë një krizë të madhe, se është krizë e kujt? E sulmit, e dhunës, e plaçkitjes dhe e pushtimit. Vjen Dhulkarnejni dhe për t'i thënë këtij populli, ju vërtet keni një krizë të madhe. Por këtë krizë mund ta zgjidhni. Vërtet me fjalë kjo krizë ka shkaqe që është me fjalë Jaxhuxh Majuxhët. Ka efekte shumë negative sepse po e dëmton. Por është ka zgjidhje kjo krizë. Cila ishte krizë zgjidhja? Ktu na vjen me fjalë Dhulkarnejni dhe na mëson se si zgjidhet kriza. Dhe po shikojmë mënyrën se si ka komunikuar Dhulkarnejni me këtë popull, është e çuditshme. U thotë, ne duhet me ndërtu një digë. Cila ishte diga? Me çfarë do ndërtoj diga? Me plumb, me bakër, me hekur, me çelik, gjitha këto. Edhe po shikojmë komunikimi i Dhulkarnejni me këtë popull, ishte çfarë? Më jepni këtë. Vendosni këtu. Më erni atë tjetrën. Vendosni këtu. Shkrinja këtë. Shtonja këtë. Dhe të gjithë digën kush e bëri? E bëri ky popull. Po të shikojmë nga konteksti edhe lëndën e parë kësaj dige. Dhulkarnejni nuk e kësolli me veta, aty e gjeti. Edhe këtu kuptu se kriza më e madhe këtu njerëz kush ishte krizë psikologjike. Dhe mënyra se si e zgjidhi Dhulkarnejni këtë krizë si ishte duke u kthyer besimin këtij në njerëzve që ata mundën ta bëjnë. Dhe në marrëdhënie me popullin nuk ka popull të madh dhe popull vogël, por ka popull të dorëzuar dhe popull me fjalë të kthjelluar, popull të dobët dhe popull të fortë, popull që diti menaxhoj me krizat e veta dhe popull që është dorëzuar përballë këtyre krizave. Pra me fjalë shkurtimisht për ta përmbyll, një treta e Kur'anit që është historinë vetvete, për mendimin tim, nuk ka gjë tjetër përveç se një përfaqësues me fjalë shumë le të themi rëndësishëm i dijes së sociologjisë së krizave ose sociologjisë kuranore të krizave me tre elementet e vete. Me elementi i parë shkaqet, elementi i dytë ndikimet dhe elementi i tretë, si më thon, metodologjia mbi bazën e cilës duhet trajtohen krizat.
Për këtë lloj dije thot Imam Gazaliu, Imam Gazaliu tek Ihya-i, ringjallja e dijeve të fesë ndan dijen në 5 nivele. Niveli thot më I lartë I dijes, pra jepni çështja e kelamit, pastaj fiku, pastaj etj. Hadithi, etj. Më radhë në fund thot dija më e lartë kuranore dhe fetare është ilmu ayyamillah, dija e ditëve të Zotit. E ka parasysh me fjalë dijen që ka të bëjë lidhje me mënyrën se si janë ngritur popujt dhe mënyrën se si janë rënuar popujt dhe kësaj dije Kurani kushton një vëmendje të veçantë që në fillimet e Kuranit. Po të marrim për shembull si model surën Fajr, wal fajr wal layalin ashr, Allahu më ndihmoj këtu I përmend të gjithë popujt se si me I fjalë përballen me krizën. Nderuari profesor. Në fund të përgjigjes së pra të pyetjes së parë juve përmendët diçka nga cilësitë kryesore, edhe pse unë kisha si plan t'ju pyes mbi cilësitë ose cilat janë elementet kryesore të sociologjisë së krizave. Pra ju përmendët diçka nga elementet, është mirë që ta veçojmë si pyetje dhe të na flisni pak më gjërësisht mbi elementet kryesore të kësaj dije. Dy janë elementet kryesore të sociologjisë kuranore të krizave. Dhe kurse si me fjalë nuk mund të analizohen ashtu siç duhet krizat, edhe krizat bashkohore, pa nga ne si musliman, po edhe nga gjithë njerëzia, më thënë. Vetëm se nëse analizohen këto kriza në hijen e dy koncepteve madhore, që janë koncepte shtyllë, dhe për mendimin tim përbën elementet kryesore të kësaj dije, që është sociologjia kuranore e krizave. Elementi I parë është me fjalë që asgjë nuk ndodh faqeder, e madhe apo e vogël pa lejen e Allahut, më thënë dhe pa urdhën e tij. Që do të thot me I faktu, kemi si me thanë, bëjmë një element shumë të rëndësishëm të kaderit Zotit. Jo më kotë Allahu më mëshëm në e bën në kaderin si shtyllë të besimit. Se në e bën kaderin si shtyllë të besimit? Për arsye se, ashtu si që njeriu nuk mund të kuptohet, vetëm se në njën e kryusit të ti, ashtu me I fja si qmalet nuk mund të kuptohet, përve se në njën e ati që I ka kryua dhe ka dhanë qëllimin, ashtu edhe në gjarjet, nuk mund të kuptohen ashtu siç duhet vetëm se në hijen e kaderit Zotit. Pra vetëm nëse ne I analizojmë në hijen e kaderit të Allahut mëmëndshëm. Mirë, po këtu ka një element shtesë që duhet ta shtojmë patjetër. Kaderi I Allahut mëmëndshëm nuk ndodh përveç me çfarë? Me urtësi. Që do të thotë, asnjë kader në faqet e Zotit nuk vjen me një fjalë në mënyrë le të themi të kot ose le të themi në mënyrë abstrakte, pra ka ndodhur si ngjarje le të themi subjektive atje dhe kaq që na mbaroi. Jo. Çdo ngjarje që ndodh në faqet e Zotit, e madhe apo e vogël, ajo është pjesë e kaderit Allahut mëndshëm dhe Allahu mëndshëm aty brenda ka fshehtë një urtësi. Aty brenda ka fshehtë një urtësi, prandaj njerëzit me fjalë duhet mobilizohen që t'ia zbulojnë urtësinë këtij kaderi të Zotit pra kësaj krize me fjalë me cilën ata janë përballë. Elementi I dytë, sepse ka një problem të madh, cili është problemi kur vim ne dhe analizojmë krizën përgjithësi për fat keq edhe në aktualitetin tonë për shkak edhe të problemeve që ka civilizimi. Dhe filozofia e civilizimit pjesë e cilit jemi dhe ne, analiza e krizën përgjithësisht është analizë materiale. Edhe duke qenë analizë materiale dhe kjo në vetvete është temë në vetvete që ka nevojë të diskutohet, prandaj me fjalë edhe problemin, edhe zgjidhjen e problemit ne shohim gjithmonë nga jashtë. Por shumë ndodhin katastrofat e mëdha, gjithmonë me fjalë e adresojmë ku? E adresojmë jashtë vetes. Jashtë vetes. Dhe kjo është një problem shumë I madh, se kjo e pengon njeriu çfarë? Të nxjerrë mësim nga krizat. Një Edhe e dyta gjë e pengon njeriu që të përfitojë nga urtësia e kadrit Zotit në këtë krizë. Dhe elementi I dytë, pra analiza, elementi I parë, analiza e krizave, analiza e krizave në hijen e kadrit Zotit dhe në hijen e konceptit që asgjë nuk do të faqet përveç se me urtësi. Dhe elementi I dytë në hijen e cili patjetër duhet të analizojmë krizat është me fjalë çdo krizë që ndodh faqet Deut, e cila ndodh me kadrin e Zotit, ajo është në shërbim të kujt? Të qëllimit të ekzistencës njeriu. Domethënë, asnjë krizë nuk do të faqet drejt përveç se duke e lidhur Allahu mëmëshëm me kë, me njeriu si më këmbë si Zotin tokë dhe si adhuruesi I tij. Domethënë, këtë urtësi që Allahu mëmëshëm e ka mëçef te kaderi I tij, pra te këto kriza të cilat ja shkakton njeriu, e ka zbrit me fjalë që ti mundsoj njeriu, pra e ka zbrit si në atë kader, pra në atë krizë, që ti mundsoj njeriu me fjalë që të lartësohet në grada akoma dhe më të larta në misionin të cilin e ka ngarkuar Allahu mëmëshëm. Që do thotë, momentet kur njerëzia nuk është në rrugën e duhur, Allahu mëmëshëm I shkakton njeriu disa kriza, siç janë tërmetet, stuhit, tufani dhe emerald, për çfarë? Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Edhe nuk ua dërgojmë ne, thot Allahu mëmëshëm, provat tona, argumentat tona natyror, por është çfarë për tua tërheqë momentin, por është për të friksuar. Edhe e dyta gjë, nëse janë në rrugën e drejtë dhe ju duhet akoma më tepër forcë, u duhet akoma më tepër të themi nevojë, kanë akoma më nevojë këto njerëz. Por të kuptuam me fjalë, akoma më tepër rëndësinë e misionit që kanë, Allahu mëmëshëm ualshon disa sfida
për t'i katapultu akoma dhe më tepër në qëllimin që ata i kanë vënë, i kanë vënë vetës. Dhe po t'kthehemi ne tek historitë e profetëve në Kur'an, dhe unë shpërndaj rasti këtu për të tërhequr vëmendjen fuqishëm që historitë e profetëve, historitë e popujt kaluar që janë përmendur në Kur'an, të lexohen me këtë sy ndër këndvështrimet e tjera, ndër këndvështrimet e tjera, edhe me këtë këndvështrim sepse përfitimi është shumë i madh. Allahu mënushim, jo më koti ka përmend këto histori, jo më koti ka përmend pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në më shumë se 56 kontekste, historinë e Musait alayhisalatu wassalam. Jo më koti na sjell historinë e Nuhut, jo më koti që në fillimin e vën Kur'an, Allahu mënushim mek na sjell surën Al-Fajr, wal layalin ashr, wal shafaq wal wadr, wal layli idha yasr. Hel fi zalika qasamun lidh hijr. Betohet Allahu mënushim në gjithë këto fenomene natyrore dhe futet, a ka në këtë betim me fjalësim për njerëzit e mendjes? Pastaj thot, elem të rakefe fa'ala rabbuka bi'ad. A nuk e shikon se çka ka bëu Allahu mënushëm, a nuk e ke pasi çka ka bëu Allahu me popullin e Adit, i romadhati al-imad dhe i remin me fjalë me ato shtyllat, si më thanë, dhe kolonat e larta dhe gradaçelat e larta, etj. Në fund, u Firaun dhe lutat, dhe Firauni, si më thanë, me gradaçelat e veta, el-ladhina taghaw fil bilad, cilët e tepruan me fjalën e zullum, dhe në fund çaj bën Allahu mënushëm, e shkatroi dhe thot Allahu mënushëm, inna rabbaka la bil mirsad. Dhe Allahu mënushëm është kujdes me fjalë që kanë vëzhgim të plot. Edhe po të analizojmë ne krizat nën hijen e këtyre dy elementeve, patjetër me fjalë që njerëzia në përgjithësi dhe muslimanët veçanti do gjejnë edhe si le të themi tek provat e tyre, tek smundjet e tyre, tek tërmetet e tyre, tek dobësia e tyre, tek katastrofat e tyre me fjalë, mundësi shumë të madhe. E para për të përmirësuar, edhe e dyta për të katapultuar, për ta katapultuar veten e vet dhe brezat që vijnë në le të themi nivele të tjera të marrëdhënieve me misionet që kanë në faqe të dhëut. Dhe do t'i bëjmë një fjalë ky lloj këndvështrimi që ta gjen zgjedhjen e vet ku zgjidhen me fjalë brenda vetëve të tyre. Kështu që me një fjalë dëgjuari profesor. Dy elementet kryesorë të sociologjisë së krizave, sociologjisë kuranore. Më duhet të ndërpres për shkak se edhe koha, a unë kam edhe shumë gjëra me bisedu me ty dhe nuk kam dëshirë që ne edhe sonte t'ju lëm të lirë të shkoni pa i përfunduar të gjitha ato gjëra të cilat unë dua të bisedoj. Duke u munduar që ta marrim atë ajkën e përgjigjes dhe pastaj të kalojmë te tjetra. Neve jemi në javën, në muajnë e lindjes e profetit Muhammed a.s. Pra në muajnë e mevludit. Dhe emisioni jonë është ta njohim Muhammedin a.s. Me do e mos dhe detirohem të kthehem tek pyetja cilat janë aspektet në të cilat gjenë zbatim sociologjia e krizave në jetën e Muhammedit a.s. Po të shikojmë, duke u referu Ajit kuranor, wa inne ke la ala khuluqin adhim, dhe ti o Muhammed jenë një vetë lartë morali, duke ju referu edhe thënjë sa ishës radiallahu anha wa ardaha, kanë el Kur'anu jem shi ala al ardh, kanë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jem shi ala al ardh, profetit sa ishte Kur'ani që jeste në top, do të shikojmë që le temi aspekte shumë të gjëra dhe shumë të rëndësishme të jetës pejgamberit alayhi wasallam, në vetë vete ne na mësojnë këtë dije kaq të rëndësishme. Si me thanë sociologjin profetike të krizat, për mënyrën se si pejgamberi alayhis salam i ka menaxhu krizat edhe mbi çbaza me fjalë sjell me ta, dhe jo vetëm me fjalë, le të themi për të hesht krizat, jo vetëm për të ulur efektet aty në negative të tyre, por për të shfrytzuar maksimalisht në shërbim të kujt, në shërbim të misionit me cilin ai me fjalë kishte ardhur alayhis salam. Për shembull, majm ne një nga krizat më të mëdha që e ka bëu pejgamberi alayhis salam që edhe zemrat i dhënë. Për shembull, thot Allahu mëndosh në Kur'an, la'allaka ba'ikhun nafsaka 'ala la yakunu mu'minin. Zemra jote është duke u shkatërruar për shkak se ato s'po bëhen besimtar. Ose me fjalë, për shkak me fjalë të përçmimeve, sharjeve, fyrjeve, talljeve, ofendimeve që mekasit i bënë pejgamberin alayhisalatu wassalam, pejgamberi po i dilte shpirti me fjalë nga e keqja. Dhe Allahu mëndosh me e qetëson. Kjo ka qenë një nga krizat më të mëdha që ka përjetuar pejgamberi alayhisalatu wassalam. Bukur, sa kaq po të marrim këtë krizë të madhe mediatike. Përfitoni me fjalë, mekasit kishin formuar dhe temi komisione të keq informimit të njerëzve, siç po ndodh në aktualitetin. Komisione me fjalë vërteta të keq informimit të njerëzve. Pejgamberi sa selam kohën e haxhit të shfrytëzonte maksimalisht për kontaktu me njerëzit. Dhe Mekasit, politeistët e Mekës, armiqtë e pejgamberit, e kishin kuptuar këtë gjë. Sa kaq edhe ata kishin formuar komisione, edhe në çdo hyrje të Mekës kishin vendosur nga i komision. Që çfarë? Që të disinformonin njerëzit që futeshin në Mekë dhe ju thonin çfarë? Kujdes, se aty është një Muhammed që quhet një profet, një person që quhet Muhamedi, ai pretendon se është profet, ai është gënjeshtar, është magjistar. Edhe mos haroni thotë, ky që po e thot këtë gjë, jam xhaxhai i atij, pa un jam Ebu Lehebi. Arritë puna deri atje sa që Ebu Lehebi e ndiqte pejgamberin mbrapa dhe u thoshte njerëz mos e dëgjoni se ky është i çmendur. Mirë, po përballë kësaj krize, çfarë bëri pejgamberi alayhis salam? Shikoni tashin
diçka se si funksionon kadeli Zotit në kriza që e shkakton me fjalë, profetit të tij. Në Medinë, muslimanët kishin dëgjuar për profetëve se ka ardhur koha që të dalë një profet dhe ne do ta pasojmë do t'ju vrasim ju arabëve, sepse vazhdimisht që futet edhe arabët e Medinës ishin konflikt. Ky ishte keq informimi për profetin e fundit. Pra në Medinë, profeti Muhamedi ishte prezantuar si vrasës, pra do vije për me shpatë. Mekasin krahët e si e prezantonin, magjistar, mashtrus, gënjeshtar, i çmendur deri në radhë. Tashti vin Medinasit në Mekë për bohaç. Në diskutime sipër, në lëvizje sipër, dëgjojnë se ka dalë person që quhet Muhamedi dhe ai pretendon se është profeti i Allahut mënyshëm. E dëgjuan Medinasit kështu. Mi po këtë informacion e kishin marrë nga kush? Nga çifutët. Por e than ta shohim një herë, të diskutojmë një me të. Dhe kur diskutuan me profetin Muhamed u bën musliman. Edhe pse në të dy linjat e informacionit që u kishin shku këtyne, ishin të dy linja disinformuese negative, cili që rezultati u bën musliman. Pse çfarë bëri pejgamberi sa për baktin e dy krizave? Pejgamberi nuk hoqi dorë nga misioni i tij edhe për baktin e dy krizave. Shumë mirë mund thotë pejgamberi sa se ne, unë të merrem me ta, pa ata më shajnë mua, ata më fyjnë mua, ata më përshëndojnë mua, ato më me fjalë më tallin mua, ata kanë shpif ndaj meje. Jo, pejgamberi alejhi selam nuk e bën këtë gjë. Pra nuk hoqi dorë nga kontakti me njerëzit deri në momentin me fjalën e fundit. Bur, deri në momentin e fundit. U taku me ta, u prezantoi Islamin dhe u bën me fjalë musliman. Le të marrim ne një nga modelet për shembull, betejën e Uhudit. Në betejën e Uhudit u konsoliduan disa vlera madhore. Edhe pse betejë e Uhudit përfundoi me fjalë materialisht me humbjen e muslimanëve, u vran 70 ca musliman, u vran xhaxhaj pejgamberit alayhis salam, u konsoliduan disa vlera shumë ndaja. Cila ishte vlera e parë? Zbritja e jetit kuranor, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Muhamedi është thjesht profet, para tij ka pas edhe profet të tjerë. E fej mata u kutilan qalabtu ala aqabikum, po nëse do të vdes, edhe do të vritet, ju do t'i ktheni shpinën Islamit, pra fes, dhe kush i kthen shpinën Allahut mënyshëm, le ta di se i bën padrejti vetëm vetes vet, dhe Allahu do t'i falenderoj kë falendëruesin. Tash këtu konsolidu kush? U konsolidu koncepti i identitetit dhe i përkatësisë. Pa përkatësia e muslimanëve ndaj kujt duhet jetë? Ndaj përjetshmit. Dhe është e vërtetë që rruga jone vetme drejt Allahut është rruga e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por lidhja jone me të është lidhje si profet dhe jo si njeri. Pra ne adhurojmë Zotin dhe jo personin e profetit, që do të thotë profeti ka ardhur për një kohë caktuar, do të realizojë misionin e tij që është përcjellja konkretizimi i Kur'anit në rrafshin individual e shoqëror, pastaj ky emanet do të kalojë ku? Pra për hapje e mëshirës Zotit në tokë. Wa ma arsalna illa rahmetan lil alamin. Nuk kemi dërguar përveç mëshirë për gjithë botrat. Kush do e bëj? Umeti më mrapa. Mirë, po njerëzit me sadukët ishin lidh shumë me personin e pejgamberit. Saqë një nga arsyet kryesore pse na luftën një pjesë ushtrisë në betejën e Uhudit kush ishte? Than, kemi dëgjuar se Muhamedi është vrarë, edhe i lanë shpatat. Dhe zbritja e jetit kuranor. Po mirë, edhe nëse vritet Muhamedi alayhis salam. Ai është njeri. Rruga vazhdon. Ju jeni misionar Zotit në tokë. Allahu është i përjetshëm, nuk vdes asnjëherë. Vazhdoni rrugën, që do thotë, a kishte krizë më e madhe më se sa të vdiste pejgamberi alayhis salam? Ishte krizë shumë e madhe. Edhe pse ishte krizë kaq e madhe, rruga drejt Allahut vazhdon. Madje pranë një nga sahabët kur i pyeti, pse keni lanë shpatat? Pse nuk luftoni? Do po ka vdekur Muhamedi alayhis salam. Po mi tha qoni dhe ju vdisni ashtu si dish Muhamedi alayhis salam. Pra këtu ishte përfitim shumë i madh që identiteti është ndaj kujt? Identiteti është ndaj Allahut, përkatësia është ndaj Allahut. Një kuptim tjetër që u konsolidua shumë kush ishte? Rëndësia e vllazërisë muslimane dhe rëndësia e kujt? E konsultës së muslimanëve njëri tjetrit. Pasi ikën me fjalën nga betejë e Uhudit, zbritja e jetë kuranor, febi ma rahmeti min Allah lin telehum. Ti me mëshirën e Zotit je i butë me ta. Dhe nëse do të ishe jashtë, ato do ishin larguar prej teje. Prandaj thot: Fafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Fali, kërko falje për ta dhe konsultohu me ta prapë. Wa idha azamta fatawakkal ila Allah. Dhe pasi të këngulish, pra të merret vendimin shtetë i Allahut më shumë, el azime vendimi, ku pas kujt vjen? Pas konsultës. Mi po ku zbrit kjo? Zbrit pas betejës Uhudit direkt. Pse? E ha përfituar dashit. Ti do konsultosh prapë me ta, o Allah më ndihmo, pa nuk e thyn urdhën tim, edhe pse e thyn urdhën. Edhe pse gabon. Prapë konsulta nuk mund të cenohet asnjëherë, sepse mi ha misioni islam është shumë i madh dhe nuk mund ta mbajmë me fe përveç se njerëz të organizuar. Mi po nuk mund të jenë me drejt organizuar dhe ky organizim nuk mund të vazhdojë gjatë nëse nuk ka konsult, nëse nuk ka me fe vllazëri të konkretizuar nëpërmjet konsultës. Pra këto janë kuptime shumë ndaja, edhe pse ndodhi një krizë kaq e madhe, përfitimet ishin të jashtëzakonshme. Dhe për ta përmbyllur edhe këtë, ajo që nxorim pa, akoma edhe më tepër, konceptin e parë, pra që përkatësia është ndaj Allahut në gjitha rastet
Dhe në gjithë rastet muslimanët duhet vazhdojnë rrugën si misionarë i Zotit, ishte ku ndroje pejgamberi alejhi selam. Sahabët u mërziten, Medinën e mbuloi errësira, edhe Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu erdhi ishte për aty që nuk pranonte të dëgjoj këtë lajmi. Erdhi Ebubekri dhe çfarë tha? Nëse ju keni adhuruar Muhamedin, Muhamedi ka ndruar jetë. Nëse keni adhuruar Allahun, Allahu është i gjallë nuk vdes asnjëherë. Do thotë, ne vazhdojmë të jemi rob të Zotit dhe adhurues të tij, edhe pse ka ndruar jetë Muhamedi alayhis salam, që do thotë misioni jon faqeveri vazhdon, edhe pse ka ndodhur një krizë jashtëzakonisht e madhe. Prandaj më i thon dietarët ton, nëse dikujt i ka rënë një disfat, le të përmendë disfatën më të madhe që i ka ndodhur umetit, që është vdekja e Muhamedit alayhis salam. Pa edhe pse vdiq Muhamedi alayhis salam, në pak vite Islami u përhap me fjalë në faqe të dhëut. Besoj që edhe ata të cilët e ndoqën përgjigjen e kanë mendimin e njëjtë, sikur unë, sa madhështore është jeta e Muhamedit alayhis salam, e cila ta jep mundësinë të marrësh model në shumë sfera. Ndoshta ndodhia e njëjtë të cilën ti e lexon, varet nga cili këndvështrim e lexon dhe atë mësim e merr. Allahu shpërbleft. Përgjigja e tretë, domethënë, mua më la pa tekst, nuk di tani edhe si të vazhdoj. Më pëlqeu shumë mënyra e domethënë se si shpjegon aspektet në të cilat gjen zbatim jeta e profetit në temën për të cilën po flasim. Allahumma salli ala Muhammed. Më duhet edhe një pyetje për fund ta bëjmë, pse neve kohën që e kemi të parapar për të diskutuar e kemi konsumuar, por sido që të jetë tema e bukur, musafiri i mirë, nuk duhet kaq lehtë me lishu me dal. E kam një pyetje e cila ndoshta është pak më ndryshe nga këta të para të cilat i bëm. Përsëri është tek sociologjia e krizave, pra cila është lidhja e kësaj dije, pra sociologjisë të krizave me ligjet hyjnore. Kursesi sociologjia e krizave nuk mund të konceptohet, pra sociologjia kuranore, sociologjia islame e krizave nuk mund të konceptohet pa ligjet hyjnore, si më thënë. Dhe kam parasysh me ligje, jo thjesht ligjet le të themi të karakterit juridik, por kam parasysh ligjet të cilat përbëjnë metodologjinë e kujt e përballjes me krizat, pra metodologjinë me fjalë e sociologjisë kuranore të krizave. Po të shikojmë, si më thënë, ky është elementi i tretë. Pra ne thamë që sociologjia kuranore e krizave ka tre elemente: shkaqet, e dyta me fjalë, si më thënë, mënyra, efektet e këtyre krizave, dhe e treta është mënyra e përballjes ose metodologjia e përballjes. Pikrisht me fjalë, kjo metodologji, element kryesor të saj ka kë? Ligjet hyjnore të karakterit universal, absolut, social. Pra të karakterit me fjalë social. Për shembull, para se të kalojmë këto ligjet, një nga elementet që duhet pas parasysh është se pejgamberi alayhis salam dhe sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe brezi që edukoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u edukuan, edhe disa brezë më mbrapa u edukuan me një bindje absolute ndaj kujt? Ndaj ligjeve hyjnore të ndryshimit në faqet e vet. Që do të thotë, këto ligje me i fjalë nuk është se i kalonin thjesht i lexonin më herë për sevap. Bindja e sahabëve dhe bindja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në ligjet e Zotit që kanë bërë lidhje me marrëdhëniet me sociologjinë e krizave, pra me krizat, bindja e tyre ishte akoma dhe më e madhe se sa bindja që zjarri djeg. Për shembull, ne kur e zjasim dorën zjarr, e dim që djeg, bukur, pra nuk e çojmë. Nëse na shkon me zjarr dorën, pritemi. Bindja e sahabëve në këto ligje ishte akoma dhe më e madhe se sa bindja e tyre që zjarri djeg. Për shembull, të marrim një fjalë, e para gjë. E dyta gjë, konteksti ku na sjell Allahu mëndosh këto ligje hyjnore të karakterit social është pikrisht konteksti i kujt? I këtyre ngjarjeve, si më thanë, që na e ka përmendur Allahu më shumë në Kur'an. Edhe me fjalë, pra ne thashëm në fillim që sociologjia e krizave, këto histori kuranore që na e përmend Allahu më, që përfaqësojnë krizat, janë të mishuruara edhe me metodologjinë e bashkëveprimit me ta dhe menaxhimit të tyre dhe shfrytëzimit të tyre dhe përdorimit në shërbim të misionit me fjalë për cilin janë dërguar profetët edhe ripërtritësit dhe reformatorët në faqet e tyre. Për shembull, për Jusufin a.s. në fund të historisë Jusufit, që thotë Allahu më shumë? Pas të përfituron, historia e Jusufit mund të ketë zgjat me fjalë, ka transmetuar që ka zgjat 80 vjet. Po ne pranojmë me fjalë alternative më të mesme që është 40 ose 50 vjet. Në fund të Jusufit, të historisë Jusufit, pasi Jusufi me fjalë, i thotë Allahu mëndur, faleminderit o Allahu mëndur, pra pasi vendosin nënën dhe babën në krah, dhe vëllezërit i ran u përkulën para Jusufit alayhisalam, shenjë respekti, në fund thotë Allahu mëndur, innahu may yattaqi wa yasbir, pra në fund historisë Jusufit, innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Me të vërtet, ata që janë të devotshëm, pra bëjnë punë të hajrit, pa duhet me bëhet hajrë në dynja. Bukur?
Pra e me i fele kam pozicionu veten, pozicionu kujt? Pozicionu kujt? In uridu illi l'islaha më stëtat. Unë du gjithë e përve se të reguloj sa të kam mundësi. Aj që e ka vën veten e vetë pozicionu regulusit, një. Pra për hatër të zotit, një. E dyta, edhe duron në këtë rrugë, sepse krizat janë të mdhaja, sprovat janë të mdhaja, bukur. Fe inna Allah e la ju dhjo e gjerë muhsinin, leta di se Allah më ndushë nuk e hum mundin e ati që punë kur e bën e perfekcionan. Që do të thotë, ky ligj përbohet nga tre elemente. Elementi I parë, takvaja, pra punat I të hajrit, bukur, dhe të përjetohet me Zotin dhe për Zotin, e dyta gjë, durimin këtë punë të hajrit, dhe e treta gjë, perfekcionimi I punës, kush I bën këtë gjëna, për hatër të Zotit, dhe qëndron deri në fund, leta di se rezultatin ka për ta marrë dynja para ahiretit, siç e mori Jusufi alayhis salatu wassalam. Prandaj me fjalë, po të futemi ke ligjet e metodologjisë që përbëjmë metodologjinë e bashkëpunim me krizave, ne do gjejmë një mrekulli të madhe të kësaj dije. Kjo, le të themi, për qenë realist në aktualitetin ton, por në aktualitetin ton, unë mendoj që duhet I kushtohet një vëmendje shumë e veçantë. Nuk na shkon ne si musliman timi në pozicionin me fjalë kritikuzit. Vazhdimisht me fjalë zbon, edhe pozicionin aty që edhe problemin edhe zgjidhëshëm nga jashtë. Okej, okay, ram dakord që ne duhet ta shohim nga brenda, po duhet më e parë vetëm faktor të zgjidhjes. Pyetja është, por e po ku është krija e zgjidhja? Ja pra ku janë ligjet e Zotit. E ku është ligjet e Zotit? Pra këto ligjet e Zotit thotë Imam Gazaliu, çfarë thotë? Kjo është dija e dijeve. Me një çfarë ligjet e Zotit në ngritjen e popujve dhe në zbritjen e tyre dhe në rënimin e tyre. Prandaj si më dhan këto janë ligje absolute të domosdoshme, mirë po edhe besimi në ta duhet të jetë I këtij karakteri. Do unë përmend këtu një nga ligjet. Çfarë innehu may yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhiru al-muhsinin. Ai që bën punë të hajrit për hatër të Zotit. Një, si pas modelit me I fjatë profetit, dy, edhe me I fjatë duron në këtë rrugë, ama e krymë punën mirë, me gjithë shkaqe që ka urnu Allah o manushëm, dhere në atë nivellë sa që ti dridhen e leqet e kanëve, pra edhe kapacitetin e vete ka shfrytzu maksimalisht, le ta di se Allah o manushëm nuk e hon mundin. Jo më kotë ka zjatë me I fjatë mision e pejgamberit 23 vjetë. Po të marim historinë e pejgamberit me I fjatë, të mbushëm me gjithë ato kriza dhe sfida, në fund do të gjejmë që këto tre cilësit pejgamberit janë trupzume ke historia e ti. Takvaja, durimi dhe perfekcionimi. Dhe në fund që ndodhi, inna fetahna leke fetha mubina. Ne të dhamë ti një shtërim të mrekullueshëm, I fjalë të jashtëzakonshëm, pa të qartë. Mirë për këtë çështje e durimit ka të bëjë me çfarë? Ka të bëjë me faktin se një nga ligjet e ndryshimit kush është? Është rritja në kohë, ndryshimi nuk ndodh më një herë. Ai duhet durim. Dhe unë për ta përmbyllur, për ta një ilustruar me I fjalë këtë lloj ligji, si më thanë, që është konkretizuar tek jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po ta marrim këtë lloj ligji, përfitironi. Një sfidë prej sfidave që I ka ndodhur pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do kishte qenë mjaftueshme që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të ishte dorë nga misioni I tij, nëse s'do ta kishte pas parasysh këtë ligj kuranor. Dhe nëse s'do kishte pas bindje të pa lohatshme tek me fjalë tek funksionimi I këtyre ligjeve kuranore. Mjaftueshme të marrim si krizë momentin ku pejgamberi po falen çabe dhe shkundja vendosen shpinë plancat e devez. Çdo njëri prej dëgjuesve le ta përfitojë vetë në qoftë 3 sekonda me plancën e devës në qafë. Përfitironi, pak. Do të kishte kemi mjaftuar kjo si fyri dhe si ulje me një fjalë, por thamë pejgamberi vallaj sonë shtymo, se çka ndodh, ma kam ndonjë plancën në kokë. Mi patëri që do të pejgamberi sonë sen sonë rije. Pse? Sepse I beson këtë ligj. Pra ne rezistoj deri në fund. Pra ne pejgamberi rezistoj me fjalë deri në rezistoj deri në fund. Por ta përmbyll, le të marrim ne për shkak të surën Sad dhe surën Shuara. Tek surja Sad na thot Allahu mënushëm për nënën e Musait. Thot, pra me fjalë dim që faraoni filloi duke vrar foshnjët meshkuj dhe I lindte femrat. Okej? Okay? Mi po një nga ato fëmijë meshkuj që lindin atë vit ishte Musai dhe Allahu mënushëm I thot nënës Musait, kur ti të kesh frikë tash më rreziku ti ta afrosh shumë, jepi gji dhe hidhe në lum. Dhe mos ke frikë dhe mos u dëshpron se do ta kthejmë prapë thot Allahu mënushëm. Mbregu, në këtë kontekst na thot Allahu mënushëm, "Wa nuridu an namunna lil ladina stud'ifu fil ard." Dhe dua me fjalë që ti nderojm ata që janë dobësuar në tokë. Kush ishin? Benu Israile, që ishin robru nga kush nga faraoni. Ky ishte premtimi I parë, pra duan të çlirojnë nga robëria. Kur e thot në momentin që Jusufi, ai Musa, sa kishte dalë nga barku I nënës, ishte edhe në lum. Premtimi I dytë, "Wa najaluhum a'immatan wa najaluhum al-warithin." Dhe ti bëjmë prijetar dhe ti bëjmë çfarë trashëgimtar të pushtetit në tokë, pra në Palestinë. Ky ishte premtimi I dytë. Premtimi I parë, kur u realizu, dalën ke surja Shuara. Kthehet Musa nga Medjeni bashkë me vllajën e tij dhe kthehet tek faraoni si profet. Me çfarë misioni? Qala kella fadhhaba ila faraun fa qula inna rasula rabbil alamin an arsil ma'ana bani israil. I tha Allahu më shkoni tek faraoni dhe thoni ne jemi të dërguarit e Zotit gjithë botrave. Bukur, kemi armë çfarë misioni?
të çlirojmë nga robëria jote Benu Israilit. Pas sa vitesh u realizu premtimi i parë për çlirimin? Pas 40 vjeç. Subhanallahu. 40 vjet? 10 vjet. Pra ne ka rëndësi kjo. Inna me yattaqi wa yasbir dhe duron. Sepse me fjalë kjo rrugë, rruga e ndryshimeve, rruga e përmirësimit, rruga e reformës, ka kriza të mëdha në rrugë, pra ne me kaqon durim. Premtimi i dytë ku realizu? U tha Allahu mëshëm pasi nxori nga deti, çau detin. Shkoni futuni në Palestinë edhe Shlironja, I than ati janë disa njerëz, janë pushtues, ne s'mund të futemi atje. Ore tha shkoni u tha Musaj, mun kam premtim në Zotin, shkoni, se po drejtu, thish kur drejtoni do dalin ata nga Afrika juaj. Jo, I than, shkoti me Zotin tënd, pra kush I thon? Ka që u shliru nga robria faraonit. Shkoti me Zotin tënd dhe lufto, se ne do rim këtu. Allahu më ndosh pastaj I humbi 40 vjet tjera në shkretir. Ama prej këtyne kush doli? Doli brezi tjetër, I cili me fjalë nën krijusha I nënun shkoi dhe çliroi Palestinën. Pas sa vitesh tjera Pas 40 vitesh, sa u vetë u bën? 80 vitesh. Ndryshimet e shoqërive kërkojnë kohë, kërkojnë ndurim. Mirë po, nuk mund të rezistojnë deri në fund, vetëm kush? Innehu me yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u al-muhsinin. Ai që është I devotshëm, bën punë hajrit dhe duron në këtë punë dhe e përkryen punën leta di se Allahu mëndosh nuk e humb mundin e tij. E fundit fare, katër cilësi kanë pas njerëzit që kanë bërë reforma. Në faqe dheu. E para gjë me pasi e kanë njoft mirë sociologjinë kuranore të krizave, e para gjë kanë pas siguri të madhe në Zot, se e kanë njoft mirë Zotin. E dyta gjë kanë pas me siguri të palukhatshme në premtimin e Zotit, në misionin e tyre, vërtetësinë e misionit. E treta gjë kanë pas siguri në premtimin e Zotit. E katra gjë kanë pas siguri në shpërblimin e Zotit. Dhe kanë pas tre element kryesor me fjalë që kanë qenë mishuruar me të. Punë e vazhdueshme, rezistencë që ndryshmëri deri në fund, pra me fjalë durim. Dhe e treta me fjalë ka qenë perfeksionimi dhe përkryerja e punës. Dhe vetëm këta njerëz që kanë pas këto katër siguri dhe këto tre element kanë bërë hajër në shoqëri, sepse edhe rruga e ndryshimit të shoqërive është rrugë e vështirë, ka kriza të mëdha dhe s'mund të rezistojë përveç ata që kanë këto katër siguri dhe këto tre element. I nderuari profesor, kush e di sa të falenderojmë neve, nuk do arrim ndoshta të të falenderojmë atë sa duhet për këtë që na I the sonte. Po dyshim se tema është shumë e rëndësishme, po paraqitja dhe shtjellimi I tij ishte edhe më I rëndësishëm dhe tregoi një punë që një studim shumë të rëndësishëm dhe shumë profitabil dhe shumë të dashur për ata të cilët e dëgjuan në poshof edhe mesazhet që na vijnë, domethënë që numri atyre nuk është I vogël, që u ka pëlqyer tema shumë dhe mënyra pra shihet se për këtë temë duhet të flitet pak më shumë, për arsye se na po jetojmë në periudhën kur shoqërit kanë probleme të sociologjisë së krizave. Unë edhe një herë të falenderoj përzemërsisht, inshallah don Allahu këtë mund të gjejnë në peshorën e punëve të mira ditën e gjykimit. Amin. Faleminderit, ju faleminderit. Zoti bash problem. Përsëri nuk dua të të lë kaq lehtë të shkosh. jo nga ajo që ndoshta unë profesor Sabahu e njoh vite, por edhe nga ajo që unë e dua shumë dhe e di që bëhet fjalë për një dietar të cilën shoqëria shqiptare ka pas nevojë dhe tani elhamdulillah e kemi që ta frytëzojmë. Në një minutë kohë. Cili do të ishte mesazhi yt për rinin shqiptarin Maqedoni e në veçanti për forumin Rinor Islam? Nën hijen e para gjithë faleminderit më faqe më kërkoni këtë mesazh. Dhe për mua është ndërmi faqe ta jap këtë mesazh veçarisht, si më than, antarëve të forumit Rinor, për cilin organizim, për cilin kam shumë respekt, si më than, dhe konsiderat, për drejtuesit e këtij organizimi, por njëkohësisht edhe për antarët. Le t'i besojmë shumë këtyne koncepteve të cilat ne I trajtum pak më sipër. Sepse me të vërtetë, vetëm ata që I besojnë shumë dhe ndërtojnë marrëdhënie konkrete dhe reale me këto koncepte kaq të rëndësishme kuranore dhe profetike, vetëm atëherë me fjalë do të kemi gjendje që ti dhurojmë njerëzisë mëshirën e Allahut më ndoshëm. Pra me fjalë ju amundsojmë njerëzve dhe ti prezantojmë ashtu siç duhet me mëshirën e Zotit në tokë. Për më tepër, në këtë kohë me fjalë që bota po përjeton kriza realisht shumë të rënda, të cilat si më tha po ja dëmtojnë shumë me fjalë vizionin, konceptin, aspektin shpirtëror, aspektin psikologjik dhe aspektin vlerësor. Dhe e them me bindje, të vetmit që mund ta rregullojnë këtë situatë janë ata njerëz që I besojnë fuqishëm dhe ndërtojnë marrëdhënie konkrete dhe reale me këto koncepte që ne trajtuam pak më sipër. Faleminderit, Zoti bashkëpunëtor me të mirë. Zoti nderoj. Allahu shpërbleft edhe ty, profesor Saba. Kush nuk I falenderon njerëzit, nuk e ka falendruar Allahun dhe Lëshanu për adhunë në emrin tim personal,
në emër të Forumit të Rinor Islam në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ju falenderojmë përzemërsisht dhe ju urojmë një mbrëmje të këndshme me familjen. Kurse neve do vazhdojmë, profesorin do e lëmë peli, kurse neve do vazhdojmë me kuizin tonë të diturisë, kush është ai që do ta fitojë librin mbi jetëshkrimin e Muhamedit alejhi selam. Aleikum selam profesor. Të nderuar vëllezër dhe motra, jemi te pjesa e kremit. Domethën ajo pjesa më e bukur e misionit, pra shpërndarja e librit të jetëshkrimit të Muhamedit alejhi selatu selam. Ditëve me radhë neve nga emisionet e kaluara neve kishim fitues. Pra kemi shpërndar gjithsesisht 9 libra, por kjo nuk do të thotë se neve nuk do të shpërndajmë libra të tjerë, nuk kemi libra më, domethënë nuk do të thotë se ne nuk kemi më dëgjues dhe lexues. Pra nga jo që neve kemi edhe më ata të cilët dëshirojnë ta kenë këtë libër në bibliotekat e tyre, ta zbukurojnë bibliotekën e tyre me këtë libër, diturinë e tyre ta shtojnë me njohuri të cilat i paraqet autori në këtë libër, që është shumë i bukur, shumë i mirë dhe shumë i qartë dhe shumë i dashur. Pra ne do të vazhdojmë edhe me tre pyetje të lehta sonte, dhe ata të cilët do të jenë më të shpejtë në përgjigje do ta fitojnë librin. Padyshim. Ata të cilët nuk janë përgjigjur në emisionet paraprake. Pra të ri, ata të cilët përgjigjen nga emisionet paraprake, neve do të detyrohemi të ndrojmë pyetjen, nga se libër të dytë nuk do t'ju japim. Pra shkojmë me pyetjen e parë. Si kishte emrin shpella tek e cila u strehua pejgamberi alayhi salatu wasalam gjatë rrugëtimit të shpërngulës së tij nga Mekja për në Medinë? Ebrar, besoj që ti je i kujdesshëm për të parë se kush është përgjigja më e shpejtë dhe më e saktë. Si kishte emrin shpella tek e cila u strehua pejgamberi alayhi salatu wasalam gjatë shpërngulës së tij nga Mekka për në Medinë? O shumë e thjesht, historia islame i ka vetëm dy shpella. Pra, vetëm në dy shpella përshkruhet jeta e pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam. Pra, mund të na thoni cilat janë, kush është ajo shpella? Kush e din emrin e shpellës, do ja japim librin. Nëse është nga Maqedonia, pra nga Shkupi, vjen e merë në zyrët e Forumit të Rinor Islam. Nëse është jashtë Shkupit, do t'ja dërgojmë neve me post. Nëse është jashtë Maqedonisë, përsëri do t'ja dërgojmë me post. Pra përgjigja pranohet nga Kosova, nga Shqipëria, nga Malizi, nga diaspora dhe kështu me radhë. Ata të cilët janë më të shpejt në përgjigje dhe të sakt, do e fitojnë librin. Ebrar, kemi përgjigje të sakt? Ebrari më bën me shenjë se kemi përgjigje të saktë dhe ajo është Zamir Puka. Pra, Zamira Puka, Allah është përbleft motrën tonë Zamira Puka, nuk e dim nga është, si do që tjetë tek faqe e Forumit të Rinor Islam, në mesaj privat në dërgoj adresën e saj se ku duhet tja nisim librin. Ju falendroj motra Zamira që morat pjesë në quiz, inshallah ja shifni një hajrin librit dhe përfitoni. Tani shkojmë me pyetjen e dytë, e cila edhe ajo shumë e lehtë, pra si e kishte emrin vendi ku i dërguari i Allahut gjatë ftesës, gjatë thirrjes së Islamit, të cilën e bënte fshehu Razi, mbledheshte me sahabët në atë vend për ta mësuar Islamin dhe për t'u përcjellur atyre ajetet kuranore të cilat i zbrisnin gjatë asaj kohe. Pra në cilën shtëpi takohesh te pejgamberi me sahabët? Si kishte emrin shtëpia dhe ku ishte ajo shtëpi? Pra shtëpia e kishte emrin nga pronari i shtëpisë.
A kemi përgjigje si e kishte emrin shtëpia? Motra Zamira, nuk keni drejt më të përgjigjeni. Tani do të na detyroni ta ndryshojmë pyetjen. Nuk keni drejt të përgjigjeni. Pra, fituat një libër dhe tani s'keni drejt më të përgjigjeni. Dhe kështu që do t'ja lini radhën atyre të cilët kanë të drejt. Edhe vëllai Iliri, nuk keni drejt ju që keni fituar libër të përgjigjeni. Edhe nëse pse e dini përgjigjen. Unë besoj që ka shumë të tjerë të cilët i dinë përgjigjet, por rinë dhe nuk përgjigjen nga aspekti se ata e kanë fituar librin. Pra, nëse ti e gjen përgjigjen, sigurt nuk do t'i japim 10 libra. Pra, do e fitosh një. Sidoqë të jetë, vazhdojmë me pyetjen tjetër, pra pyetja e dytë me përgjigjen e shtëpisë Arkam ibn Arkam do të anulohet, pra do të shtojmë një pyetje tjetër. E tani do pyesim diçka pak më zor nga aspekti se po futeni që të gjithë duke u përgjigjur në pyetjet e lehta. Në cilin vit ndodhi shpërngulja e muslimanëve nga Mekja për në Abisini? Pra, muslimanët kanë bërë dy shpërngulje. Para ishte në Abisini dhe dyta ishte në Medine me pejgamberin e Allahut. E para ishte pa pejgamberin e Allahut. E dyta ishte me pejgamberin e Allahut. Pra, në cilin vit ndodhi shpërngulja nga Mekja për në Abisini? A kemi përgjigje në cilin vit ndodhi shpërngulja e muslimanëve nga Mekka për në Abisini, pra shpërngulja e parë? Nuk di nëse kemi përgjigje, pra në cilin vit ndodhi shpërngulja e parë, Brara, kemi përgjigje të saktë? Pra, sipas e Brarit, përgjigjen e saktë e ka dhënë motër Kimete Elezi, të cilin e falenderojmë, ajo është fituese e librit, pra në vitin e 5 të profetësisë, Allah është përbleft dhe ajo është fituese e librit të dytë. Ne sonte i kemi 3 libra dhe njërën pyetje na e keni dje. Pra Iliri dhe ajo motra tjetër e cila fitoi sonte librin na i kanë djek pyetjen e dytë. Dhe tani më duhet të bëj edhe një pyetje tjetër. Pyetja tjetër do të ishte edhe ajo e lehtë, padyshim. Pejgamberi alejhi salatu wassalam kur arriti në Medinë, çfarë bëri për të parën herë? Pra ende pa arritur aty në vendin ku ndërtoi xhamin e vet. Çfarë ndërtoi diçka tjetër? Para se të arri tek vendi ku ndërtoi xhamin e vet dhe bëri shtëpinë e banimit të tij. Pra çfarë bëri para se të mri në Medinë? U ndal në një vend, aty fali namazin dhe bëri diçka. Çfarë bëri dhe si e kishte emrin ai vendi? E Brara, kemi përgjigje? Po, pra Mikel Daja, është fitues i librit të tretë, pra pejgamberi alejhi salatu wassalam. Në moment kur arriti në Medinë, ende pa mbritë xhamia e vet, ndërtoi xhamin Kuba. Pra u ndal në Kuba dhe bëri xhamin Kuba.
Allah është përblef vllau Mikel Daja, edhe vllau Mikel na dërgoi një mesazh privat tek faqja e forumit Rinor Islam, duke na treguar mbi adresën e tij se ku duhet ja dërgojmë librin. Allah është përblef të gjithëve që morët pjesë. Allah është përblef të gjithëve që ishit sonte me ne këtu nga Maqedonia, Kosova, Shqipëria, Mali, Zi, diaspora dhe kështu me radh. Miru takofshim në emisionin e radhës me Mysafirin ton, me një nga mendimtarët islam, aktual, bashkohor, pra vllahun ton Salih Shasivari, I cili do të lidhet me ne, jo nesër, pas nesër, nga Londra. Allahu shpërblef të gjithve, miru takofshim në emisionin e radhës ta njohim Muhamedin alejhi salatu wa salam, për sonte të gjithve ju them, assalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.